Ejana Evropë në qytetin tuaj, kamioni magjik për plot arktim, këngë, humor, program artistik, quiz bi njohuri për bashkimin evropian, gare madhe ku qytetet e Kosovës garojnë për çmimin e qytetit më mikpritës dhe më të mirë. Edhe qyteti juaj do të garoj, ejani në qendër të qytetit dhe përkrahni qytetin tuaj në garën e madhe Eja në Evropë. Aplikoni në quizin për njohuritë mbi bashkimin evropian, fituesi udhtim në Bruxelles, më shumë çmime tjera të mrekullueshme. Ejani dhe kënaquni me ne. Roadshow sjell edhe këngëtar të famshëm në qytetin tuaj. Ejani dhe bashkangjitoni. Roadshow vjen për të shpjeguar procesin e integrimit të Kosovës në bashkimin evropian dhe është iniciativë e ICO, USR, EULEX dhe Komisionit Evropian. Hey!